Drejtoria e përgjithshme e shërbimit social shtetëror ka nisur një tur në të gjithë vendin për të diskutuar rreth sfidave dhe problemet që hasen me drejtorinë rajonale gjatë punës së tyre, si edhe për të dhënë mendime se si mund t'i përmirësojmë ato. Ndalesa e radhës ishte në qytetin e Elbasanit, në cilin mori pjesë edhe drejtoresha e përgjithshme e shërbimit social shtetëror, Reme Xholi. Ne kemi nisur një tur për të dhënë vëmendje të shtuar vlerësimit biopsikosocial. Por nga ana tjetër, për të parë nga afër me sesin për ju që jemi në fakt bashkëpunëtorët dhe aktorët kryesorë në gjithë këtë zinxhirin e funksionimit të kësaj skeme të rëndësishme. Kështu që sot, duke qenë këtu një ekip nga drejtoria përgjithshme që besoj dhe njihemi për shkak edhe të punës, dhe nga ana tjetër, uroj dhe shpresoj të keni një bashkëpunim shumë të mbushtë me Eklevën si drejtoresha rajonale e qarkut të Elbasanit, në punën që u lidh për ditë, kështu që sot jemi për të diskutuar problematika dhe sfida që na bashkojnë edhe na ndajnë në këtë kohë sa i përket skemës së vlerësimit biopsikosocial, kështu që jemi shumë të hapur për të diskutuar çfarë do lloj pike që mendoni që është shumë e rëndësishme për të ngritur sot si nga ana teknike, po dhe nga ana parimore dhe teme dhe pse jo për të qenë duke qenë për këtu prezent për të adresuar në kohë reale, po edhe në dyert e duhura për të dhënë një zgjidhje. Një përmbledhje të punës së shërbimit social shtetëror në Elbasan e bëri drejtoresha Etleva Mezini. Në qarkun e Elbasanit funksionojnë 6 komisione të vlerësimit biopsikosocial, me një shtrirje të tillë territoriale e cila mbulon të 7 bashkitë e qarkut, duke ofruar shërbime sa më afër vend banimit për përfituesit. Gjatë vitit 2023 kemi në total të komisionuar 12.469 përfitues. Këtu, 9.612 janë përfitues nga vlerësimi biopsikosocial. Pjesa tjetër, 535 janë para tetraplegjik dhe 2.322 janë me berbori. Kemi refuzuar 219 persona për 2023, kemi kthyer në shpresë 29 raste. Kemi këtër në shkese, e kemi fjallat ku nuk kanë qenë të përqyrë në manuali në vlerësimit biopsikosocial. Diagnozat nuk kanë qenë të përqyra. Kemi komisionuar për e par 1.208 përfituas. Vëm rej që diagnozat që kanë numër në të math të përfituasve janë diagnozat që kanë bëjnë në me shëndetin mendor që vëritët njaftushëm diagnozat nga shëndetin mendor, dëmtimet ortopedike dhe dëmtimet neurologjike. Në këtë takim u dhanë edhe udhëzime se si duhet të sillen punonjësit e këtij sektori me stresat e ndryshme që vijnë për këshillim apo ndihmë në këto qendra. E para dhe më rëndësishme, duhet ta kuptoni rëndësinë e komunikimit, jo vetëm komunikimit verbal, por më së shumti atij jo verbal. Ju do të nuk arrini ta kuptoni sepse do të pak vetëshëm duhet në mënyrë të lëvizur gestikulacioni që përdoren ose shpërdhitë fytyrës, kanë pothuajse 80% rëndësisë në momentin që flisni me dikë, qoftë ky një qytetar i thjeshtë, qoftë një gazetar apo një qytetar që nuk u vjen fare për të komisionuar, por ka thjesht një pyetje për të bërë. Mos të shumti mesazhet nga ankesat që ne na vijnë, kryesisht në bashkëqërisja, lidhen në mënyrën se si ju qasani tek ta, edhe duke mos folur. Përgjatë kësaj periudhe, përpjekjet e këtij shërbimi kanë qenë drejt një qëllimi final, krijimi i aksesueshmërisë ndaj personave me aftësi të kufizuar, duke synuar të jenë sa më pranë tyre përmes informimit, komisionimit dhe ofrimit të shërbimeve sipas nevojave të gjithë secilit.